Jeni duke ndjekur drejt për së drejti ABC Live dhe do ndalemi tek ngjarja e ditës së djeshme sa i takon futbollit, ku Franca fitoi përkundër Marokut me rezultatin 2-0 dhe kështu është finalistja e dytë pas Argentinës në këtë ndeshje finale të kampionatit botëror Katar 2022. Bled Kuka, gazetar sportiv në ABC, është me mua në studio. Bled, përshëndetje. Përshëndetje. Duke sigur rezultatet në një farë mënyrë parashikimi që bëm dje për Franc-Marok, rezultatet ishin të pritshme. Franca e meritoi brenda atyre kufive tan, sepse ne tha mundi të 1-0 ose 3-0. Mbaron ndeshja, fiton 2-0, thuhet e meriton sepse ke Mbappé, ke Griezmann, ke lojtarët e tjerë. Vërteta është që Maroku ishte skuadra që cila luajti më mirë, duhet të thënë, ndeshjen, ndoshta edhe sepse psoi gol shumë shpejt, 100 minutën e 5 nga Theo Hernandez, por mbajti shumë më tepër topin, pati raste gjithashtu ashtu si dhe Franca dhe nuk është se doli një skuadër më e ulët se sa kampioni e botës dhe favoritja që ishte në këtë ndeshje. Por më tepër gjatë pjesës së dytë pati një moment, pra gjatë ndeshjes pati një moment kur Maroku pretendoi 11 metrash i cili mund t'jepej, normalisht mund t'jepej sepse mbrojtësi i Francës, Mikelis Hernandez, e preku topin, për preku dhe lojtarin kundërshtar rrëzoi për tokë. Dhe në raste të tilla ndërhyrja e quhet e tillë, pra e gabuar, por kjo penalti nuk u dha dhe ndikoi jo pak. Ashtu siç ndikoi edhe penaltia që u dha për Argentinën kundër Kroacisë, por kjo ishte diçka më e pastër, pra për të diskutuar ose për të bërë debatin. Megjithatë marokenët patën sportivitetin për të mos patur shumë polemika për këtë gjë, thjesht fituan atë respektin në të gjithë botën dhe fakt komentet që arritja është për ta arritur deri në këtë fazë apo jo, sepse është era para që fitoi Franca, shkojnë finale, por admirimin e publikut e fitojnë radhë parë Maroku, një vend nuk mund të themi i vogël, por një vend i vogël futbolli, i cili nuk është se ka pasur ndonjë histori kaq të madhe në krahasim me Argentinën, me Francën apo me shumë skuadra të tjera që nuk janë fare tani në botëror sepse janë eliminuar që më përpara. U arrit finalja ose erdhja e finale që prisnin shumë njerëz, pra në mungesë të një Brazili të madh, në mungesë të një Spanje të madhe si dikur, të një Gjermanie apo të një Italie që janë skuadra klasike dhe gjithë i duan finale. Të paktën ishte ajo finale që janë jo vetëm dy skuadra shumë të mira futbollit, nga dy herë kampionë e botë Argentina dhe Franca, por janë edhe dy futbollistë të cilët janë edhe historitë e këtij botërori. Në të vërtetë Mbappé, Kylian Mbappé dhe Lionel Messi janë dy futbollistët e botërorit, të cilët ndoshta njëri prej tyre do të marrë topin e art apo edhe kputën e art, të dy kanë nga 5 gola. Messi deri tani është në avantazh, ka dhe asiste, ka qenë më i plot në lojën e tij, megjithatë nëse Franca fiton titullin botëror, atëherë kuptohet që topi i art do të jetë më afër për Mbappé-n. Ndërkohë që nëse fiton Argentina, do të ishte Messi pa diskutim fituesi i këtij trofeu. Se sa ndikues do të jetë njëri apo tjetri, kjo nuk mund të thuhet, por është një gjë e tillë. Messi është një lojtar i cili ndikon shumë më tepër në lojën e Argentinës se sa ndikon Mbappé në lojën e Francës, në kuptimin që shumica e aksioneve të Argentinës nisen nga Messi. Dhe ndërkohë që Mbappé e udhëheq skuadrën. E udhëheq skuadrën, e organizon skuadrën. Mbappé është ai lojtar i cili krijon golin nga hiçi. Pra me shpejtësinë që ka, me shpërthimin që ka, mund një moment që nuk duket e tillë, ai e krijon gol siç ndodhi në rastin e golit dytë të Francës, i cili vërtet u shënua nga një lojtar i ri, pra i cili hyri në pjesën e dytë, Muani. Por merita ishte komplete Mbappé, i cili u mbajt shumë afër nga shoku i tij i skuadrës i Paris Saint-Germainit, nga Ashraf Hakimi. Por vetëm një moment ai tribloi tre lojtarë dhe çoi topin aty ku mund ta kapte vetëm shoku i tij i skuadrës, pra dhe u shënua goli i dytë. I tillë është Mbappé-ja, është më i ri. Do të ishte një mëkat nëse Franca do të fitonte titullin, sepse Mbappé-ja do të ishte dyherë kampion i botës në moshën 23 vjeç, ndërkohë që Messi, që është 35 vjeç dhe që cilësohet si futbollisti ndoshta më i madh i historisë, nuk e ka këtë titull botëror, po në fund fundit as Ronaldo nuk e ka, kështu i mund. Kështu ti nuk kupton që Mbappé-ja ka ende kohë apo? Po, nëse do të ishte me marrveshje, do t'i thonin Mbappé-s që ke mundsi të prezesh, por këto janë gjëra që nuk ta mbylli Messi me nder, me nder, Ronaldo. Po, nuk mund të thuhet me marrveshje sepse Mbappé-ja ndoshta nuk do ta ketë një rast tjetër. Jo, absolutisht, nuk e kemi në ndonjë ne do shikojmë se si do të ecë. Aq më tepër, edhe në një rast tillë. Aq më tepër që futbollisti kur hyn fushën e lojës, sidomos lojtar tillë hyn vetëm për të fituar. Është e padiskutueshme. Pra, çfarë do të thuhet, Mbappé-ja do të fitojë, Messi dëshiron të fitojë dhe nëse do humbasin sepse nuk mund të fitojnë dot. Shumë kohë përpara ka qenë një basketbollist i madh i Kroacisë dhe Jugosllavisë, Dražen Petrović, i cili cilësohet si Mozart i basketbollit dhe në një moment ishte me Realin e Madridit dhe luante kundrisht skuadrës vetë Zagrebit, i vllai luante me skuadrën tjetër dhe në një moment fundit ishin gjuhët e lira të Petrovićit, i vllai i than vesh, mos i bëj kosh, sepse nena kanë premtuar një shpërblim shumë të madh. Ju do fitoni në Madrid ndeshjen e dytë. Ky nuk u përgjigj, pastaj shënoi koshin e parë, shënoi dytin dhe pastaj shkoi tek i vllai i tha, vllam fal, tha po nuk di të humbas. Nuk humbas dot. Shumë interesante. Ka njerëz që nuk janë mësuar të bëjnë kur gjëra të keq dhe
dhe e kundërta. Ndërkohë nuk ka qenë situatë kaq e qetë sa i takon tifozërisht, paktën në Francë. Ne thamë që djegë janë mobilizuar forcat e policisë shumë efektiv, do të ishin në terren për të mbajtur në kontroll situatën, por me sa duket, dhuna ka dalë mbi futbollin pas përleshjes së tifozëve në Francë në përfundim të kësaj ndeshje. Bëhet fjalë për një adoleshent që ka humbur jetën dhe policia ka arrestuar qindra persona. Ndjekim fillimisht këtë material dhe pastaj kthehemi të diskutojmë me Bled Kukun në studio. Kur shohim këto pamje, ndërkohë duhet parë, domethënë këta në një mënyrë të japi leksion se si bëhet tifozeria, po nga ana tjetër pastaj kur kemi përshkallëzim të këtyre situatave dhe çojnë në dhunë apo në humbje jete, kjo është e tmerrshme pastaj. Përderisa kjo është diçka që ndodh gjithmonë, do thotë që në fund sa kjo është një sëmundje kronike. Pra, edhe në Europë e shikojmë që sidomos ndodh në Francë apo ndonjë diku tjetër, po Franca është tipike, si duket numri i emigrantëve jo vetëm shumë i madh në Francë, shumë i madh. Po edhe integrimi i tyre ndoshta nuk është ai që duhet të jetë. Në Gjermani paktën kemi parë kontroll më të madh të situatës, njerëz më të qetë. Është ajo siç thot populli, çfarë mbjell do të korrësh. Pra ne nuk mund ta mësojmë Francën, kuptohet. Ne jemi Shqipëri, në fund fare nga Tirana shumë e lehtë flasësh për Parisin. Por faktet janë faktet, edhe përplaset janë, ose ndoshta ne do t'i pranojmë si diçka që ndodh kur ka probleme, kur ka kultura ndryshme për përplasje edhe probleme ekonomike. Në Angli dikur, tani jo, po dikur ka pas probleme të mëdha me huliganët dhe këta nuk ishin të huaj, ishin anglez. Por ishin momentet kur pati një shtrëngim social, pati ulje të shtetit social, shumë njerëz i mbetën në vështirësi ekonomike pa punën ose pa arsimimin e duhur dhe gjithmonë kjo kategori pastaj. Kjo kategori pastaj është ajo që ajo që i krijon këto probleme. Sepse një njerëz që shkollohet dhe ka punë nuk mund të shkojë sepse ka kamerën në funfande dhe mbetet edhe pa punë. Duhet të jetë njëri i cili nuk ka me çfarë merret që ta mbushë ditën e vet. Tani, kur flasim për ndeshjen që pritet të zhvillohet të dielën, është finalja Argentinë-Francë, po përpara saj, është edhe kjo gara për vendin e tretë dhe të katërt, mes Kroacisë dhe Marokut. Cila shihet favorite për vendin e tretë? Me atë që është luajtur, Maroku ka qenë skuadër më e mirë në fushën e lojës, pra ka dhënë më tepër futboll. Për sa përket përvojës lojtarëve, Kroacia ka një ekip ndoshta më të pjekur për ndeshje të tilla. Megjithatë, në raste të tilla fiton ai që dëshiron më shumë që të fitojë. Kroacia ka qenë në pozicion tillë shumë. Kur të gjithë me këtë ide nisën për të fituar. Apo varet kush e përkthen këtë dëshirë edhe në lojë të mirë. Lojtarë si Modric apo si Brozovic apo dikush tjetër janë lojtarë të cilët kanë një karrierë të madhe dhe janë mësuar të fitojnë trofe të mëdhej. Ndoshta ata donin medaljen e artë dhe medalja e bronzit mund të mos i bëj shumë punë ose pavarësisht ata do të luajnë për vendin e tyre. Kroacia ka provuar një herë vendin e tretë në vitin 98 dhe kësaj radhe është radha e Marokut, kështu që në aspektin e motivimit unë mendoj se Maroku do të jetë më i motivuar për ta fituar këtë ndeshje sesa Kroacia, pavarësisht se përfundimi asnjëherë nuk i dihet, por unë them që dëshira më e madhe do të jetë nga ana e Marokut edhe do t'i jepja një lloj përqindje pak më të madhe Marokut për këtë finale. Ndeshja e dielës, Francë-Argentinë. Messi, Mbappé, kulmi i futbollit, moshat janë të ndryshme, por klasi është i njëjti, ndoshta Mbappé-ja kurrë nuk do të jetë një Messi në aspektin e klasit edhe të talentit, por ja mund të jetë një futbollist që mund të marrë dy herë titullin botëror dhe mund ta lërë Messin pas një titulli bote. Edhe në këtë rast Argentina do të bëjë gjithçka për Messin, për të fituar. Kjo është një motiv shtesë për skuadrën e Amerikës Jugut. Ne duket sikur gjithçka është rregulluar pikërisht që të ketë një pasardës, pra që Argentina të jetë pasardës e Francës, pra mos ta mbrojë titullin, po të dalë një kampion i ri, ndërkohë që në të ardhmen do të jetë një pasardës i Messi, do të jetë Mbappé-ja. Ndoshta pas kësaj, pas Mbappé-ja mund të marr atë skeptrin, po themi, apo stafetën. Logjika të thotë që Franca është skuadër më e mirë. Ka çdo lloj mungese mund ta përballoj, është shumë e qetë, shumë inteligjente, por në 90 minuta asnjëherë nuk e dihet çfarë ndodh, kështu që në shanse të tilla, në një finale të tillë, në kushte normale mund do ta quajë ndeshje të barabartë. Pavarësisht se e them Francën skuadër më e mirë. E kuptoj. Po le t'i lëm kohë deri të dielën për të përgatitur nga ana fizike po edhe psikologjike dhe emocionale lojtarëve që do të jenë në fushë në këtë finale të kampionatit botëror. Bled, faleminderit që ishe me mua. Faleminderit për ftesën.